Prej disa ditësh qytetarët po përballen me çmime më të rritura për produktet e shportës, dhe kjo sipas Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar lidhet me nevojën e Shqipërisë për të importuar. Kreu i KASH Agim Rrapaj deklaroi se prodhimi shqiptar nuk mbulon nevojën e konsumatorëve dhe kur importojmë produkte me çmim më të lartë, kjo do të pasqyrohet edhe në tregun ton. Jemi në ekonominë e tregut. Në ekonominë e tregut vendos çmimi dhe oferta. Ne kemi ofertë, kemi produkte, por nuk i realizojmë ato 100%. Ju dhe gjithë duhet të dim që ne importojmë ushqime 4 herë më shumë se sa prodhojmë në Shqipëri për nevojat konsumatorit. Pra, kërkesa dhe oferta me produktet tona nuk përputhet. Për të vënë në balans kërkesën dhe ofertën, Rrapaj renditi disa probleme që duhet të marrin zgjidhje. Problemi pari pas zgjidhur për ne mbetet TVSH-ja, rimbursimi TVSH-s 6% për fermerët dhe 20% për ata që importojnë. Kemi momente të vështira për sa i përket financimit dhe financimi, sidomos subvencioni, nuk është në nivelin që kërkon për të ekuilibruar rajonin dhe importin, është një element shumë i rëndësishëm që duhet rregulluar në mënyrë që ne të shkojmë tek çmimi që konsumatori real në Shqipëri ka mundësi të blejë. Elementi tjetër i rëndësishëm janë faktorët që ne po na godasin, janë faktor objektiv që këtyre nuk kemi çu bëjmë, është tërmeti, është pandemia, janë kushtet e vështira të motit. Një strategji që do të ndihmonte në rritjen e prodhimit në vend dhe uljen e Kosovës për Këshillin e Agrobiznesit është rajonizimi i produkteve bujqësore. Kjo do të thotë që të përcaktohet nga shteti pas studimeve se çfarë kulture duhet të mbillet në çdo zonë.